Shtetet e Bashkuara do të duhen 2 vjet dhe ndoshta miliarde dollar për të tejkaluar dëmin e shkaktuar nga rrjedhja e informacioneve të inteligjencës nga Edward Snowden, ka bërë të ditur oficeri më i lartë i ushtrisë amerikane, General Martin Dempsey. Pjesa më e madhe e dokumenteve të ndjera nga ish kontraktorin në SAS kishin të dhëna ushtarake. Që prej vitit të kaluar, organizatat mediatike kanë publikuar tjetra histori bazuar mbi dokumentet e rrjedhura të inteligjencës amerikane. Snowden përballet me akuza për spionazh në SBA, por ka fituar azil politik në Rusi. Kreu i shefave të shtabit të përgjithshëm tha përpara komitetit të shërbimeve të armatosura në dhomën e përfaqësuesve, gjatë sejentës se është ngritur një task force lehtësuese për të hetuar mbi shkallën e vjedhjes së Snowden dhe për të përcaktuar se si do të tejkalohet kjo situatë. Po punojmë në mënyrën tonë përmes asaj që besojmë se ai ka vjedhur, tha generali. Mendoj se kemi ende një sasi të konsiderueshme të njohurive se i përket kësaj. Shumica e dokumenteve të vjetura kishin të bënin me aftësitë ushtarake, operacionet, taktikat, teknikat dhe procedurat tona. Generali Dempsey tha se magnituda e kësaj sfide sugjeron se task force-a duhet të funksionojë për të paktën 2 vjet. Dyshoj se do të kushtojë miliarde dollarë për të tejkaluar humbjet nga ana e sigurisë që na është imponuar. Snowden, një ish kontraktor teknik i NASA-s, i cili u largua nga Amerika në qershor, përballet me akuzat spionazhi në SBA dhe mund të kapet dhe ekstradohet nga çdo vend aleat i tyre nëse del nga Rusia.